Roli im si psikologa është përveç ndihmës në zhvillimin kognitiv dhe social të fëmijës, si zhvillimin e komunikimit, zhvillimin emocional, social, ne kemi si edhe për detyrë identifikimin e nevojave të secilit fëmijë. Unë në qendër jap terapi logopedike fëmijëve, normal gjithmonë në bashkëpunim me ekipin multidisciplinar, sepse është e rëndësishme mu theksu, jo çdo fëmijë që nuk flet ka nevojë detyrimisht për logoped, sepse varet gjeneza nga vjen mos komunikimi i fëmijës, mund të marrë nga një gjendje emocionale ose shumë probleme të tjera. Fëmija autikat mundën me pas mos çrregullime në koordinim, çrregullime në balancë, kanë karakteristikë nuk munden me ka shumë sendet e imta, kanë vështirësime motorike fine, ecin majt gishtave, edhe fëmijët autik kanë hipotoni muskulare. Hipotonia muskulare nuk kupton do pse muskular. Edhe këta fëmijë kanë shpesh lodhen shpejt edhe zhzohen shpejt.